Kushtet komunitare kanë dhënë prodhimin e parë për këtë vit, i cili ka qenë i bollshëm duke plotësuar kërkesat e disa institucioneve që trajtojnë kategoritë në nevojë me perime të freskëta dhe organike të rritura në to. Kushtet komunitare që janë pjesë e parkut japonez aplikohen për herë të parë në Shqipëri, sipas një modeli të vendeve të zhvilluara të Europës së mëngjerë. Në këto parcela me sipërfaqe 50 metër katror secila, komuniteti mund të mbjellë perime që dëshiron për t'i konsumuar të freskëta në tryezën familjare. Këtë vit parcelat janë mbjellë nga punonjësit e ndërmarrjes së shërbimeve publike, të cilët fal për kujdeses kanë mundur të sigurojnë prodhim të mbarë dhe cilësor. Ideja e bashkisë ka qenë që këto parcela janë 28 parcela me rreth 50 metër katror secila prej tyre, t'u vjen në dispozicion një grupi familjesh nga qyteti Korçës, kryesisht ato familje që banojnë në pallate, pra që nuk kanë mundësi të kenë kopshtin e tyre privat, si një mënyrë që edhe të merren me kopshtari, pra të rritin produktet e tyre, të cilat mund të jenë produkte organike, por në të njëjtën kohë edhe të shoqërizohen. Janë projekte të cilat ndeshen shpesh në qytete europiane, por siç thash në Shqipëri zbatohen për herë të parë. Këtë vit ne kemi arritur që të mbjellim gjysmën e sipërfaqes, rreth 750 metër katror, pra 14 parcela, të cilat janë mbjellë nga ana e punojësve të ndërmarrjes të shërbimeve publike, janë mbjellë disa lloje perimesh, të cilat ne kemi vendosur që t'ja udhurojmë familjeve në nevojë në qytetin e Korçës. Objektivi i Bashkisë së Korçës është që këtë model ta zbatojë edhe në zona të tjera të qytetit në vitet e ardhshme.